Qetësia e shpirtit tim, Alvisa ka publikuar foton më të ëmbël në profilin e saj në Instagram. Alvisa Qarri shumë e tronditur për të gjitha rasteve që ka ndodhur kohët e fundit në program dhe sigurisht... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas përballjes së bujshme që pati me Hysenin në emisionin e të shtunës, ajo ka marrë disa ditë pushim për të shplodhur, për të menduar dhe reflektuar se cila do të jetë versioni që ajo do të tregojë për publikun dhe sigurisht duke e mbledhur veten me familjen e saj. Ajo është qetësuar jashtëmase, madje mund të themi që personi i cili ka ndenjur më shumë pranë është dhe mbesa e saj e vogël, e cila mund të themi që është shumë e mirë dhe Alvisën e ka relaksuar dhe sigurisht e ka bërë për një moment të harroj se çfarë ka ndodhur në program.